Kur duhen thuaj se dy muaj nga parlamentaret e 25 prillit, Bashkimi Evropian i drejtohet krerëve të partive politike me të njëjtin apel të ambasadorës amerikane në Tiranë Njuri Kim, për jashtimin nga listat e kandidatëve për deputet, të personave me rekorde kriminale apo të akuzuar për korrupsion. Qëndrimi i Bashkimit Evropian u artikulua nga Ylva Johansson, komisionerja për punët e brendshme, pas takimit me kryeministrin Edi Rama. Në Shqipëri po afrohen zgjedhjet dhe të gjitha partitë duhet të bëjnë të pamundurën që të gjithë kandidatët për deputet të kenë një integritet shumë të lartë që së bashku të vazhdojmë të bindim shtetet anëtare dhe të vazhdojmë të kemi në vijim si këtë besim në çështjet e sigurisë dhe sundimit të ligjit. Përfaqësuesi e Bashkimit Evropian u prit në takime të veçanta edhe nga presidenti Ilir Meta dhe kryedemokrati Lulzim Basha. Në presidencë kreu i shtetit i theksoi përfaqësuesit të SBE-s rëndësinë e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Pas 25 prillit para komisionerit Ilir Meta u angazhua se krimi i organizuar do të marrë një goditje të fortë, duke vendosur Shqipërinë në anën e shtetit ligjor dhe në rrugën drejt integrimit në familjen evropiane. Në takimin me liderin e opozitës Lulzim Basha e njohu komisionerin për punët e brendshme në Bashkimin Evropian me planin për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar, si dy nga pengesat kryesore integruese të Shqipërisë. 25 prilli do jetë dita ku shqiptarët do të kenë një vullnet të ri politik, jo atë që i kanë mbajtur 8 vjet në vend numëro, por vullnetin politik timin dhe të Partisë Demokratike dhe të koalicionit tonë. Para 10 vjetësh bëm të mundur heqjen e vizave, para 10 vjetësh bëm të mundur futjen e vendit në NATO dhe do të bëjmë të mundur që shqiptarët të gëzojnë benefitet e procesit të antarësimit në BE.